Në mënyrë që të ekzekutojmë një program në Node.js, na duhet ta instalojmë këtë të fundit që ta kthejmë kompjuterin tonë në një server të vogël. Shkojmë në faqen zyrtare të Node.js dhe ajo do gjejë automatikisht sistemin tuaj operativ, siç më jep mua direkt që jam me Windows 64 bit. Nëse doni ta zgjidhni vetë se cilin version të Node.js e shkarkoni, shkoni te seksioni Downloads. Por për ata që janë fillestar, mjafton që në faqen kryesore ku ishim të shtypim një prej butonave jeshil. Ai majtas është versioni LTS, Long Term Support, që rekomandon Node.js-i për shumicën e përdoruesve. Ndërsa djathas është versioni me ndryshimet më të fundit, që mbase mund të krijojnë pak probleme në zhvillim. Unë po marr atë LTS, po e ruaj në kompjuter dhe pasi të shkarkohet po e ekzekutoj. Japim run dhe më pas ndjekim hapat e instalimit, ku nuk keni pse bëni ndonjë ndryshim. Pasi Node.js të instalohet, hapni command prompt dhe ekzekutoni komandën node vizv. Nëse ju printohet numri i versionit të Node.js që sapo instaluam, atëherë mund të themi që çdo gjë ka shkuar mirë. Nëse e vutë re te seksioni download, shkruaj se versioni i fundit i LTS-së Node.js vjen bashkë me një version të caktuar të NPM. Kjo e fundit është Node Package Manager, pra menaxhuesi i paketave apo librarive të Node.js. Me këtë do mund të instalojmë çdo paketë që na duhet për të shkruar API-n ton. Kemi thënë një video të kaluar që do përdorim Expressin, që është paketa më e famshme për të shkruar një API. Nëse shkojmë te faqja zyrtare në PM-s, do mund të kërkojmë për paketën Express dhe të shohim gjithë dokumentacionin për të. Për të siguruar që bashkë me Node.js kemi instaluar siç duhet dhe në PM-n, atëherë po prapë te command prompt ekzekutojmë npm vizv dhe jemi shumë në rregull.